Një lajm I një shkëqyr duket se ka mbërritur për para pak minutash, nesër nisim vaksinimin anti-Covid-19, shkruan Kryeministri Edi Rama në një postim në Facebook, në fakt vetëm për para pak minutash, si që thashe dhe në fidhim. Kryeministri ka deklaruar më herën se të parë që do të vaksinohen janë bluzët e bardha për të vijuar më pas me mësuesit, policët dhe moshat mallore mbi 75 vjeç. Kujtojmë se Shqipëria në fakt ka siguruar 500.000 vaksina anti-Covid të Pfizer nga kompania BioNTech, teksa vijojnë bizedimet me AstraZeneca dhe Moderna. Vaksinimi do të nisë në fakt ditën e nesër, pra ditën e hënë në stadiumin Air Albania në Tiranë.